não se magoei. Se herda até que ti, é para futuro. Isto da xireota te ria-me a mua. Não se magoei, café na carcoda. Isto da xireua e de mal froia. No que te sacham, te esconem para andetit. Se a tu, e rumba te mandia de vete mbretit. Ma tragove se que tu, custa ti te rinia? Que tu calova vitet nga famiria. Dëshiroja të ecja në këmbë, ku të shkelja çdo pëdhëm rër. Dëshiroja të shikoja dalgët që vinë. Jo të rria, si kukull në vitrinë. Më the të largohemi, diku tjetër të shkojmë. Pa thënë asnjë fjalë, drejt dashurisë vrapojmë.